E kam frikë të tercümanin se nuk di si mi kthen fjalët në turqisht. Şimdi korkuyorum bu tercümanla. Emin değilim. Kelimelerimi Türkçeye nasıl çeviriyor acaba? Por nuk kam rrugë tjetër, duhet i besoj tercümanit se un turqisht jam në imosh. Fakat başka yolum yoktur. Jam në imosh shumë të thyer për ta mësuar tani. Türkçeyi öğrenebilmek için çok geç kalmıştım. Por sot dua të them edhe këtë. Fakat şunu da söylemek istiyorum. Tani më u bën vite që kam privilegjin të jem të detyr. Şimdi yıllardır bu görevi yürütmekten imtiyazlığını yaşıyorum. Dhe i kam takuar thuajse të gjithë këta burra dhe mëdhenj të shteteve. Çu falim, ne kemi dëgjuar duke biseduar këtu. Të vazhdoni edhe një herë, ju lutem. Tani erdhi një tercüman tjetër. Edhe ky e ka me kokë, se ai tjetri Ai tjetri edhe për këtë ngabim dhe ikën, kurse ky. Je bi tercüman geldi, tabii kendisi şimdi kendi. Ky është ngjitur me presidentin, ky e ka me kokë tash i fjalën. Çata hiç yazmıyor bakıyorum, kafadan anlatacak belli diyor. Zaten